NATO dhe Rusia gjatë dy javëve të ardhshme do të testojnë paralelisht flotat e tyre në detin Baltik. Në manovrën e drejtuar nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës marrin pjesë 50 anije dhe barka dhe 45 avion, megjithsej 6500 ushtar nga vendet e NATO-s dhe Suedia. Flota ruse e detit Baltik bëri me dije se njëkohësisht do të stërvisë 40 anije, 50 avion luftarak dhe 3500 ushtar. NATO nuk ishte informuar më parë zyrtarisht për këtë aksion të Moskës. Kancelari i Gjermanisë Olaf Scholz nuk pret që këto manovra të sjellin acarim të situatës mes dy palëve. Nuk kanë frikë për një gjë të tillë, tha ai gjatë një vizite në fregatën para brigjeve të detit Baltik. Do të veprohet me shumë përgjegjësi nga ana e forcave tona. Kancelari e konsideron këtë stërvitje të NATO-s si sinjal të fortës ndaj Rusisë. Është natyrisht edhe një shenjë se me këtë manovër po bëjmë një stërvitje që tregon se kemi forcën për të organizuar mbrojtjen e aliancës dhe të vendit. E kjo do të kuptohet për mesaj, shtoi kancelari gjerman Olaf Scholz.